Keni gjetur ndonjëherë para në tokë? Të gjithë lumturohen pa fund kur gjejnë para në tokë. Veç vlerës monetare që ato kanë, parat, në shumë besime popullore, mbartin edhe një kuptim shpirtëror e kanë një mesazh të fshehur. Në kulturën kineze, paraja është një simbol i fatit të mirë, prandaj ngjarja konsiderohet një shenjë mirë. Me fjalë të tjera, gjetja e parave në rrugë mund të nënkuptojë që ju jeni një person veçanërisht i respektuar edhe në jetën e përtejme. Në të vërtet, është sikur shpirtrat të të tregojnë se vlen shumë për ta dhe dëshirojnë të të japin një sinjal mbrojtjeje. Për ata më pak të lidhur me spiritualitetin dhe simbolizimin, ky zbulim mund të nënkuptojë thjesht arritjen në një periudhe të begatisë.